Ore, negocim dhe dialog, pa negocim dhe dialog nuk ka produkt, nuk mund të mburresh që unë kam fituar nëse nuk ka logik ajo që ti... Që ti ke fituar, në thoi zonë. Ti pyet zonë duka çfarë ka fituar opozita për gjatë këtyre 3 muajve të paktën, nga 5-tori deri tani, me ata aksion opozitar në parlament dhe jashtë parlamentit, mos bindje civile në parlament dhe mos bindje qytetare jashtë. Në qoftë se do të pyesësh mua personalisht, nuk them që ka fituar gjë të madhe, nëse do të thash me gjurën e atij grupimi si do të kanë varet ku e poziciononi veten ju. Unë e pozicionoj veten si Agron Duka, si njëri me parime. Dhe më thënë, edhe me marveshje të mbajtura. Nuk jam nga ata që shkel marveshje. Natyrisht, unë jam opozitar dhe opozitar do t'jem. Po, në fund fund e kam këte privilegj, edhe bile për dhe jam këtu, sepse mos kisha dash të lëj privilegje që unë them atë që mendoj, kisha një ati ku kam qenë edhe isha dhe në pushtet, bile. Po, unë këte kam preferu që më mirë, pa të sotë për shtetit, për fund të fund, pra që kose e në politikë, do thëmë atë që mendoj. Dhe këtë s'ma me u do të gojë njëri mu. Unë po thëmë, personalisht, nuk ka produkt parlamentit. Kështu që nuk është se mund të burë mund që një gjohë me këto dhe primi që bëmë neve, ke i bërë nomin. Ka një, do më thëmë, një këthim të vëmëndjes e ndërkomtarve, ndaj parlamentit shqiptarë, edhe ndaj padrejtësisë që është bërë për ngritjen e komisioneve parlamentare, të cilët janë, është një det kushtetuese e opozitës, po kaq kemi ngel. Nuk është se ne po bëjmë hapa për para, pasa kemi edhe një background negativ për këtë punë. Kemi të kaluar shumë tillur, kemi mendu shpesh që dëgjohë se majoranca s'ka nga e mënë, po dalim nga parlamenti, po fund fundit do ullit me në negociata, kemi thonë s'po shkrim zgjedhje vendore, ato do ullit me në, po aj, asi hezë ullë, e boni si masjevit, po vazhdo të tjetë pushtet të përkundës i këto veprime, si me thonë, përjashtuese në negociata edhe si thosh të ashpra, siç po e gjej fjalën tonë, nuk është që kanë dhënë rezultat madh opozitës. Atëherë të ndrojnë faqen.